Faleminderit për kohën. Zotri Arifja, mund të na tregoni se si keni parë do të thotë ju këtë proces që ka ndodhur gjatë ditës së sotme, saktësisht këtë mbledhjen me qytetet e Kuintit dhe procesin e referendumit? Po, gjithmonë është mirë të biseduat me vendet partnere, por duhet pasur parasysh gjithmonë edhe interesin kombëtar dhe nacional, pavarësisht nga njerëz se çfarë kërkesa mund të kenë aleatët tanë. Por duhet të rikujtuar që të paktën në vendet demokratike, në Evropën Perëndimore, nuk ka ndonjë model të tillë që është lejuar në shteti tjetër që të bëjë referendum për ndryshime kushtetuese në vendin tjetër. Pra, kjo është një befasi e radhës dhe një provokim shumë i madh që vjen nga Republika e Serbisë. Edhe në fund të ditës duhet të analizojmë po që se vendet e Kuintit kishin qenë kaq të zhurmshme dhe kaq të shpejta në reagime, ish dashur që të reagojnë edhe ndaj kushtetutës sërbe, e cila në parambullin e vete ka e parashë Kosovën si provincë sërbe, sepse në fund të ditës lejimi i një referendumit të tillë nuk është zgjidhje se nuk zgjidh probleme, por është çështje parimore. Pra edhe aspekti juridik edhe politik është jo parimore, sepse atëherë në farë mënyre edhe vendet e Kuintit pe e justifikojnë dhe pe e aprovojnë kushtetutën e Serbisë, që Kosova është provincë sërbe. Andaj mendoj që qeveria ka bërë veprim të mirë në këtë rast, që nuk e ka lejuar dhe nuk duhet pranuar. Pra i janë dhënë opsionet me postë dhe në zyrën dëlisë sërbe që është këtu në Prishtinë. Pra kjo është e mjaftueshme. Çdo kërkesë tjetër vetëm e hub kuptimin edhe të dialogut Kosovë-Serbi, sepse tash çdo ditë po vinë kërkesa të ndryshme. Nesër nuk duhet të befasohemi që Serbia mund të ketë kërkesë që aty ku jetojnë serb të kenë akses edhe në asetet publike. Pra është një provokim shumë i madh në këtë rast, dhe nëse qeveria e Kosovës për mendimin tim e toleron këtë, do të ishte një po themi një humbje kohës shumë e madhe, një investim shumë i madh gjatë gjithë viteve të pavarësisë. Por qeveria e Kosovës nuk e di se si e ka argumentu. Këshilla ime do të ishte kjo, që nëse sonte Republika e Serbisë nënshkruan një dokument me emrin Republika e Kosovës, do t'i lejohet po ashtu një referendum për ndryshime kushtetuese në login të Prishtinës, atëherë jemi në rregull. Pra nëse bazohemi në barazinë e vendeve dhe në reciprocitetin, atëherë që sonte ne mund ta lejojmë një çështë të tillë. Pra duhet të ketë një barazinë në mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. Unë kështu e shoh. Ndërka që do të të përmendë edhe më herët që institucionet e Kosovës i kanë thënë do të të jo një zëri, mund të themi, një bajtje potenciale, mund të themi, të këti referendume. Si më ndonjë, a mund të kitë pasoja kjo për shtetin e Kosovës? Po kjo mund të ketë pasoja, se ndoshta dhe vendet aleate mund të, si më thonë, të iritohen nga përgjigje e Kosovës, po në fund të ditës duhet ta kuptojnë që Kosova është vendi pavarur. Pra, kur i pëlqen perëndimin, nga njerë thotë që Kosova është vendi pavarur dhe mund të marrë vendime të veta. Pra, kjo është vetëm mbrojtje e interesit kombëtar dhe mbrojtje e kushtetutës dhe rendit kushtetus në Kosovë. Në fund ditës, nëse bëm një pyetje shumë më thjesht për qytetarët serb, çka do të ndryshonte edhe po nëse se e lejonim jetën e tyre në Republikën e Kosovës? Praktikisht zero. Pra është edhe nga aspekti praktik është shumë kundërthënëse ato çka po e kërkojnë aleatët tanë. Zotri Arife, nëse mbesim do të tek kjo unifikimi, mund të themi që përmendat janë një mbaz bashku dhe i ka ndalë kunder një referendumit të tilë. Se vlerëson një do të unifikimin e spektrit politik dhe pasi që dim që edhe opozita do t'i ka dalë në mbrojtje vendimit qeverisë? Po besoj që edhe opozita në këtë rast ka aq rezon shtetëror me kuptu që kjo s'ka lidhje me politikat e një partijës pushtet apo në opozit. Kjo është çështje kombëtare dhe në çështjet kombëtare është mirë se si kanë reaguar sot të unifikuar në qëndrim, sepse po të kemi një qëndrim të unifikuar, po flasim gjithmonë vetëm për referendumin, atëherë besoj që do dalim fitus në këtë çështje. Megjithëse mund të ndalim, do dalim pak të lënduar, por vazhdojmë tutje. Pra kjo është porosia që duhet të përcillet edhe aleatëve, por edhe fqinjët tonë verior. Ndërkaq, sa i përket presionit që do të bëhet nga ndërkombëtarët në lidhje me këtë çështje, sa mendoni se do të arrijë Kosova ta përballojë një presion tillë? Po presionin do të ketë gjithmonë në politikën e jashtme, sidomos në rrethonat faragjinde sot Ballkani Perëndimor, por duhet të rikujtojmë edhe BE-s edhe SBA-s që vetëm Kosova është i vetmi vend në Ballkanin Perëndimor që ka që zbaton të gjitha vlerat demokratike dhe perëndimore, edhe vlerat humane. Në raport me fqinjën tuaj veriore, i cili as nuk ka kërkuar falje për krimet e luftës. Andaj duhet të jemi krenar për ato çka përfaqësojmë. Kështu që nuk duhet të frigohemi nga kjo pikë. Do të ketë probleme, por ne duhet të argumentojmë gjithmonë pse është e nevojshme përgjigja jonë ose po pse kjo përgjigje jonë është në këtë formë. Pra, ky është argumenti jonë më i fuqishëm që mund t'a japëm aleatëve tanë.
Ndërka që pas takimi do të që përmendëm sot mes Kryeministrit Kurti edhe Presidentit Osmani, Krye Parlamentarit Konjufsa dhe së bashku me përfaqësues të Kuintit. U paralajmërua edhe mbajtja në seancët kuvendit. Qëfar me ndonë ju, a me ndonë sot këtë, diçka ndikim kjo gjatë ditës së nesër me kjo seancë që u paralajmërua nga Kurti? Po kjo seancë ma shumë mund të kërkohet si një farë lloj mbështetje siç është politike, një zëri që t'ia kthejmë një përgjigje edhe aliatëve tanë që jo vetëm qeveria, por edhe Parlamenti i Kosovës, edhe presidenca, edhe partitë opozitare janë të një mendimi që mos të lejohet referendumi. Po në rastin më të keq, nëse bëhet presioni jashtëzakonisht i madh, në rastin më të keq qeveria e Kosovës mund të jetë dorëheqje, por nuk zgjidh probleme. Prandaj na duhet ta kërkojmë marrëveshjen finale me Serbinë. Edhe për perëndimin do të ishte më lehtë, nuk do të sillemi që 21 vit për të njëjtën çështje. Pra këtu është problemi. Zgjidhja finale po shihet që është imediate për të gjitha palët. Zotri Arife, sot gjatë ditës kemi parë edhe një reagim nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Në lidhje me ku kanë kërkuar do të lidhje me referendumin, kanë kërkuar lejimin në mbajtjes së referendumit. Çfarë mendon ju, çfarë ndikim do të ketë kjo te institucionet e Kosovës? Po Kosova realisht nuk e ka ndaluar. E ka leju me post dhe në zyrën ndëlise. Kosova vetëm nuk e ka leju që të organizohet në institucionet apo vendet publike ose private që të mbahet një referendum për ndryshimet kushtetuese në Serbi. Dhe nëse analizojnë çka kërkohet aty, kërkohet që të largohet politika nga zgjedhja e gjyqësorit dhe prokurorit. Pra, një çështje që është irrelevante për Kosovën dhe për kosovarët, pavarësisht etnisë. Pra, është nonsens edhe të lejohet, edhe po nëse e kishte leju kushtetuta jonë është në sens, edhe për Serbinë është në sens, se çka po do shërën me arrit. Pra, e pastër një provokim politik edhe shëbave du t'i argumentohet që nuk zgjidhe asgjë edhe nëse lejojmë ose nuk e lejojmë. Por unë mendoj që e drejtë është në anën e Kosovës edhe për ndjemor të din këtë. Për fund kësaj interviste në lidhje me këtë referendum, zotëri Arifit, ajo që duat ju pyes është se a konsideroni se Kosova ka mundësi që të ndodhet në një udhkryq me shtetet aliate, mund të themi me shtetet mike të saj, në lidhje me mbajtjen e këtij referendumi? Jo, nuk besoj që do të normalisht që Kosova është e atakuar nga të gjitha anët, por më shumë nga Bashkimi Evropian, pikërisht sepse Bashkimi Evropian nuk e njeh Republikën e Kosovës dhe Bashkimi Evropian asnjëherë zyrtarisht, publikisht, në asnjë dokument të shkruar nuk e kërkon nga Serbia që ta largoj Kosovën nga parambula e vet. Pra shikoni, këto vreje domethënë sa janë serioz kanë edhe palët që ndërmjetësojnë dialogun. Kështu që ne duhet vetëm të qëndrojmë të drejtë dhe të jemi krah politikave dhe aliatëve tan edhe në arenën globale. Dhe Kosova është një vend i vogël që ta ndryshoj politikën perëndimore. Kështu që ne vetëm duhet të bashkangjitemi, por në disa pika të veçanta që lidhen me interesin ton nacional, atë duhet të themi atë që e mendojmë dhe çka është më e mira për gjithë qytetarët e Republikës.